Ushtria amerikane ka kryer sulme ajrore ndaj disa objektivave në Irak dhe Siri të grupeve para ushtarake që mbështeten nga Irani. Zyrtarët amerikanë janë shprehur se ky është hapi i parë kundër përgjigjes ndaj sulmit me dron që vrau së fund me tre ushtarak Amerikan në Jordani. Presidenti Amerikan Joe Biden dhe zyrtar të tjerë të lartë Amerikan kishin paralajmëruar për i ditër se shtetet e bashkuara do të kundër përgjigjeshin dhe këtyre grupeve para ushtarake dhe se nuk do të ishte një sulmi vetëm por një kunder përgjigje në disa faza. Këtë faz dite, më urdrin tim, forcat ushtarake Amerikane goditën objektiva në Irak dhe Siri, që përdoren nga garda revolucionare i Iranit dhe milicit që i mbështesin për të sulmuar forcat Amerikane. Përgjigja e unë filloj sot, por do të vazhdoj edhe mëtej. U shpre presidenti Biden në një deklarat. Sulmet filestare me avion goditën 85 objektiva, ndërto qendrat e komandës dhe kontrolit, e zbulimit, depot e raketave dhe municionit dhe objekte të tjera. Goditëm saktësisht shfardonim të godisnim, tha generali Douglas Sims. Sulme të bëmë vetëm pakor pasi presidenti Biden dhe drejtuesit më të lartë u shterak, ju bashkuan familjarve të tre u shtarve të vrarë, trufat e të cilve u këthyë në shtetet e bashkuarat e Amerikës. Sa kajqë, në një deklarat të lëshuar të premten, një nga milicit më të fuqishme në Irak e mbështetur nga Irani, Harakat Al-Nujaba, Njoftoi planet e saj për të vazhduar operacionet ushtarake kundër forcave amerikane, pavarësisht se fraksionet e tjera aleate i kishin anuluar sulmet e tyre pas sulmit me dronë të dielën e kaluar në Jordani.